We're in Albania on holiday, and most of my videos until now have been voiceovers, so they've been in English. But a few people have asked me to do one in Albanian, so I'm going to do a audio video, and we're out at dinner. I've been doing most of the ordering, so I thought I'd show you guys how I order food. A jetojnë njerëzit të tonë vjet apo vinë shpesh më shumë vetëm për verë? Të janë apartamenta këto. Po dikush jep me qira, dikush janë të zonës. Ah. Ajo era prej Malësi, jena, kanë edhe shtëpinë atje në Kosana Malësi për të madhe. Malësi e madhe, ka koplek e bajz atje. Po do na po do ku jetoni ne? Jetoj në Londër. Në Londër. Po. Burrin e kam angles, ato ardhi tash. Fëmijët e kam zysë zysë, janë ato mësuaj shqip, Po, pak po. pak. Fëmijët janë rritur këtu ja, në Angli. Në Angli, po. Ajtë, se ujë këto, a din, kur para, para, para 7 vjetë a kanë më keq, tash më duket më pastër këto. Se ka nis tanë se vinë prej shteta tjerë, shkojnë në Sarandë, në Ksamil, dhe shkojnë atje poshtë. Se më kanë në herë. Na keni për vend kuqe. Nope. Should be, it's £30. It's the cheapest red. No. Na kanë ardhur do patate. How's your Albanian, babe? Shumë mirë. Qa je të bo? Qa je të bo i tash? Po. Oh, shumë mirë. Apo sa. Vetë dan këna ikë për linguini, kë ka me peshk detit. Wow. Billi na ka dalë 7650, e kena lanë 80.000 o 8.000. Sa lek ke? Lek £2. Faleminderit shumë. Kalosh natën e mirë.